Zona e tifozëve në Berlin është në ndërtim dhe do të kushtojë rreth 1.2 milion euro. Bulevardi që shtrihet përmes parkut të madh deri tek obelisku i fitores do të vihet në dispozicion të plotë europianit. Gjithçka pritet të jetë gati më 26 maj për të nisur festa Euro 2024, që hapet më 14 qershor dhe mbyllet më 14 korrik. Mbi 24.000 metra katror bar artificial do t'a kthejnë këtë hapësirë si një fush futbolli, ndërsa një port gjigande me përmasa 64 metra e gjerë, 26 e lartë dhe 5 e thellë do t'jetë simboli kryesor. Ekran të mëdhenj do të përcjellin sfidat e europianit që në Shqipëri do transmetohet nga TV Klan. Në këtë hapësirë që do t'jetë rrethuar për shkaqe sigurie, priten rreth 130.000 tifozë për ndeshje, ndërsa në total gjatë zhvillimit të kampionatit numri i tyre parashikohet mbi 2 milion e gjysmë. Kostot që do të përballojë qyteti i Berlinit për mikpritjen Euro 2024 do të jenë gati 84 milion euro.